Me lulin e duar, qirin dhe lutje, besimtarët katolik janë drejtuar këtë 2 nëntor varrezave të armajt ku prehen të afërmit e tyre në përkujtim të ditës së purgatorit, një ditë pas fesës së gjithë shetrë. Sot, ata luten për ata që nuk jetojnë më. Lusëm i Zotin për gjithë këta që janë varosur, më shënë ti për ata që kanë qenë në vrare për aksident të tjera gjera se ndoshtë të papritur, njëherë e mbil shkove dhe një shtëpi, njësit baritorit në të kardot 2000, e me tha një njëri, ishte një njëri ngujuar, tha monsenjor, të këntoj një mesh, se nuk e di, atë njëri që kanë vrare, si e ka gjetur para Zotit, që farë për gjithësi. Atë le të duam jetën, le të ndimoj tjetërin, ja besojim shpirtra të këtire njërezve Zotit, se Krishti vë di që për të gjithë, e u rinjallë për të gjithë, e të gjithë të kërë do Zotit, të njallë me ta. Pas meshës së shejt, në pranit e besimtarve u bëllë dhe bekimi varëm, ndërsa familjarët kanë vijur lutje dhe ndezin në qirivje për shpirët e atyre që kanë kaluar nga kjo jetë në amshim. Ditat vdekurën në kujton më shumë se kur, se bota nuk është në dorë të njëriut, por në dorë në Zotit. Në mbylli mesajnë e ti në këtë dit i peshvi i Shkodrës, im Zot Angelo Masafrën.